Jo për që dhe të njerëz mirë se erdhët në episodin e ri i Ome TV, on shpjesa e shton shipe që jam tuaj bon vetëm për ju. Mirë për shipe sot është diçka special që ju nuk e keni prit, keni menun, ndoshta nuk e bëjmë me çet stil që kam me botash, edhe është diçka që nuk është si hirave tjera, kështu që sot njerëz kam me bë Ome TV me këtë maskën. Njerëz që në to e po, nuk e kam menë njerëz me tut kërkën, as nuk e kam menë shipe me bon, domethënë diçka që më friksu njerëz. Kështu që njerëz që të mos, që qenë të e po, edhe është të do këshipe pak si palidhje, me që të mos, ka mo, adin pse mos me bo ajgore, shembo, në me TV. Edhe që të e po vetëm për ju shipe, i shodha YouTube, jasë nga po në i ban, që jem të e bo që tonë, si për do këna, si së për di që ka me thonë, kështu që shkojnë në shipe me njerë. A brigada, se kom ju vorë, krejtve kom ju vorë, kom ju vorë, kom ju vorë, kom Mu tut pi me, ja u bon, qa është të bravo. U kingë, së kingë dhe tëm, u së tingë dhe këm. Që mër për që mëjtë me se të arrostova, të Prentu, Obrigado. Ai dai dai, kalle kalle. Oh, un jam shqiptar, s'di me kësi kësi vola. Ai për ty pse ni vola. Hajt. Jo, jo, ju lai kara bunao. Kua? Ju lai kara. Kua kan gali, kale kali. Hola, Herman. A je lo ba je kali? Lo, do you speak English? Lo, yes, I speak English, man. Ju lai kara, beka? Yes, Habibi. Check some. I am Muslim. Of course, I love Arabic. I am Muslim. You are, where are you from? I am from Kosovo, man, Albanian, fucking Albanian. Kosovo, Albanian, Aspera, tio. Bane Shqipon, bane qashtu. Fuck Serbia, fuck Serbia. Fuck Serbia, aaa, ke përqi që të bravo, what's up. Hey, show one more this. Aja, man. This, bravo. E në që donë, qa bone? Që jetë bove? Unë që jam të bo që të komip në ka uqë, sa të mu netë në tokë, tokë aspo manë. A me atë maskën që të bo? Me atë maskën du mi hi se cilës shpi edhe me bon një hajni. Kime në pan televizor. A të kush të vjedhish? Do shkoj të vjedhi ca fasule. Mirë po ti do jesh dëshmitari im që ku të bysim policia se nga ke morti këtë vullnet motivim do i them nga ky Macedoni këtu. E je dakord? A dhe po? Do e kaldo shemri se si quesh? Ej, ty, si u ka bjatë kome të morë, Moskou, kome orë, Moskou në rësi kome të morë, bash ty edhe me nonën Zlakovojtko. Kome ju morë, kome ju pru, në Kosovë. A jemi dakord? Ha? What's up, little girl? What's up? Do you want me to come to Denmark? Do you want me to come there? Ha? No. Kom i orë për vizitë, si mështë keni bo pasull me ongër si këtjerë piktuit kom e ikë me njerë. A marrë dhe shë? Pasull, manjare, pasull. Ma të shakër, ma të shakër? Pasull, mitë, sujuk, manjare. Valla ishë po, mitë sujuk. Arba shë kërë, Albanski sujuk. Valla ishë sujuk. E kom një sujuk tro, shumë, a pëtën? Oke? O, gjamë. Ua së gjukin e trash, e po s'ka marak, a ma së gjukin s'u t'mjallon gjukuj, a marane. Kurgi mos kengjera, u s'kim diri s'kirim diri, kirg mare që gjera e s'mirim, hëll? Ua për këtir pos nga si ardhut. Selamu alaikum Italia. Salam alaikum. Këta ju, Catholic? From India. Oh, gërdëmardi, djara. Ti e qaj që po pordhësh notën nën stop, po të një unë anë nga kakushia të pordhë. Majmun, bre. Pse po keshish? I na shok në dyja. I gjinë nakur. Na po, dej. A i na shok në dyja? A shona na me nona? A shona na dytë me nona? Fëll. Stop, make a pause, my drill, Rolls Royce, you know, them boys, we shoot, no joke. Papa vim e gjuhi.
stop, make a pause, my drill, Rolls Royce, you know, them boys, we shoot, no joke, papa vi me tru. A je shqiptar, a je serb? Serbia od Albania? Serbia. Serbia? Da, ja volim Albania, ja volim Albania. Volish? Dhe me thonë tipi dojke, love? Volim. Na. Tjetar non, tjetar. O, shkoven e non, as takojsh. A qeshtu, o, majmë, qeshtu. Ja, bravo t'kaft. A, ti koke i joni. Bravo. Love. Sërce. Bravo. Ti koke e babluke, qashtu. Shisha, që ke shisha. O, më ka nëngoj këta. Që ke shisha që e një topi, kom ja u zonë frimë, në mora vesh. Përshë shqiptare ishe. Qërë mërë, një kryje, dy kryje, tre kryje, katër kryje, që aty asë një unë, një kryje nërmën. O, ku më jatë një marod, ojti qikë. Ku më ka prejkë në luftë? Ku jeti? Ku jeti Gjiliptar? O, Gjiliptar, ku jeti? Aj, sta unë plu Gjermania dhe Rumun. Gjermania? Jo, Gjermania, jo, po Albania, o Rumun. Që faqë be, që faqë be Rumun e? Pula mi abe Rumun e? Roman, Romani, ga, Romani, ga, ushindi, Romani. Ga, Romani, s'pa ja shkru një Roman, për Romani, një kësi Romane, që e kalëzë një Roman. E mja pru një Orman, shpi, e mja bo kjetë, Romuj. Shomi ljurash. Ma jes? Yes. Koko e nëne, e me asi koka, mdo këtë këmë qëllaj, mërë këtë që i vonë, thë një me tamë koka. Ma jes? Yes. Do you know Endrinush? Do you know him? Endrinushi ta kalë zënë bëllë, thënë mërë majmë nësë për kalosh, bi du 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 kalash gojës. Oh, njerëz më ka njërësit krytë pasha zote, njerëz ka njëndirë shumë që e këshurë që të video që shenit të e po, njerëz e këmë bo me mozgë vetëm për show. O është tjesht një loj që e këmë bo për ju njerëz, edhe e meritej një like, një subscribe, në orë video njerëz si që kënë njerëz, ke që duhet ju për me orë që gjosh, me bo like që të video, me komentu për pjesën e tit që këmë me orë që ose ju dëni, mi po 3000 like ose ma shumë vjen pjesë atit. Edhe po do me thona pet falemderit që po mirë një përkrahje për me vazhdu me që si video, falemderit shumë nga zemrës, rrini sa ma mirë, zoti rrujt po që të fatë gjithmon, edhe miru popshim, shimin video në rrallës që vjenë.